Kjo foto tregon momentin e hapjes së varrit të faraonit Tutankhamun. Është varri vetëm i gjetur në Egjiptin e lashtë, që qëndroi paprekur për 3000 vjet. Dukejt ishte i mbushur plot me flori dhe artefakte. Megjithatë, të paktën 13 persona që ishin të pranishëm gjatë hapjes së varrit vdiqën shumë shpejt, dhe fjalët për mallkimin e faraonit u përhapën në të gjithë botën. Për më tepër, kërkuesit e varrit të Tutankhamun studiuan mumjen, ekzaminuan atributet që e rrethonin dhe kuptuan se gjithçka ishte shumë ndryshe nga çfarë supozohej të ishte. Egjiptianët e lashtë besonin se faraoni shkonte pranë perëndive pas vdekjes dhe u fliste atyre në emrin e popullit të tij. Kjo është edhe arsyeja sepse procesi i mumifikimit trajtohej me aq kujdes. Varret dekoroheshin me nderime të veçanta, por pse ata bën një përjashtim për varrin e Tutankhamun? Pse Osirisi kishte gishtat e prerë? Dhe pse mumia e Tutankhamun ka ende shumë mistere për shkencëtarët edhe në ditët e sotme? Pse vet varri ngjall shumë mistere për kërkuesit? Arkeologu Howard Carter dhe shoqëruesi i tij, Lord George Carnaven, ishin të mahnitur kur u futën brenda varrit të mbretit në 1922-shin. Në vend të një holli të madh, ata gjetën një dhomë të vogël dhe të ngushtë që dukej si një magazinë. Vendndodhja e varrit gjithashtu ngrinte shumë pyetje, pasi Tutankhamun ishte varrosur shumë larg nga paraardhësit e tij. Kjo, sipas egjiptianëve të lashtë, pengonte faraonin që të ribashkohej me familjen e tij dhe për të sunduar në botën e përtejme. Të gjitha shenjat tregojnë se faraoni Tutankhamun mori atributet e dorës së dytë. Ai u vendos brenda tre arkivolve të artë, ku secili futej brenda tjetrit. Secili prej tyre dukej si perëndia egjiptiane Osiris, e shtrir mbi shpinë me duart e kryqëzuara. Por arkivoli i mesëm kishte një stil pak më ndryshe, dhe fytyra e tij nuk dukej si dy fytyra e arkivolve të tjerë, dhe as nuk dukej si fytyra në maskën e vdekjes së Tutankhamun. Egjiptologët mendojnë se mes tre arkivolve, ky arkivol i mesëm së bashku me disa objekte të tjera të gjetura në varrin e Tutankhamun ishte bërë fillimisht për misteriozen Nefer Neferauten. Rezulton se kjo grua ishte një udhëheqëse enigmatike, emri i cilës është shënuar në shkrimet e lashta në mure. Siç duket, ajo jetoi në kohën e Akhenaten, babai i Tutankhamun, por vdiq më herë dhe nuk arriti të shpallte autoritetin e saj. Kështu gjurma e saj humbi në histori. Më vonë arkeologët gjetën fragmente të gishtave të këmbëve të Osiris në fund të sarkofagut. Asgjë nuk e kundërshtonte faktin se faraoni Tutankhamun ishte varrosur me nxitim. Në fund të fundit arkeologët gjetën kudo gjurmë që e konfirmonin. Gjurmë që tregonin se varri në fakt ishte ndërtuar për dikë tjetër. Ndoshta faraoni vdiq papritur dhe askush nuk ishte përgatitur për këtë. Por cili ishte shkaku i vdekjes së tij? Ka kaq shumë shkaqe që mund të kenë çuar në vdekjen e këtij faraoni, saqë është e vështirë të zgjedhim vetëm një. Tutankhamun ishte një fëmijë mes një vëllai dhe motre. Si rezultat, ai trashëgoi defekte gjenetike. Ai çalonte gjatë gjithë jetës së tij dhe ecte gjithmonë me një bastun. 350 bastune ari të pikturuara u gjetën në varrin e tij. Ai kishte një sistem imunitar të dobët dhe kocka të brishta. Shenjat malarjes janë gjetur në mumjen e tij, por pavarësisht sëmundjeve, ai e shijoi kohën teksa ai ishte gjallë. Madje bënte edhe shëtitje me karrocë. Ndoshta kjo është edhe arsyeja sepse këmba e mumjes së tij është e thyer. Por është ende e paqartë sepse mungonte zemra. Egjiptianët nuk e hiqnin asnjëherë këtë organ, duke besuar të ishte qendra e trupit të një njeriu. Mumia e faraonit Tutankhamun në përgjithësi është me cilësi shumë të ulët, sepse ka shumë prerje që nuk gjenden në mumjet e tjera, të cilat shtrihen nga jetë e deri te kërthiza. Bashkojini të gjitha këto fakte dhe përpiquni të imagjinoni se si vdiq ky faraon i ri. Mund kemi me një skendë ngjashme. Faraoni me këmbën e thyer dhe me sistemin e tij imunitar shumë të dobët, po bënte një xhiro me karrocë, kur ra prej saj. Por karroca nuk vazhdoi të ecte para. Në vend të kësaj, ajo u kthye mbrapa duke kaluar përmes trupit të faraonit. Jo vetëm që kockat e tij ishin thyer, por edhe zemra e tij ishte shtypur gjithashtu. Ata u përpoqën ta dërgojnë trupin e tij tek mjekët sa më shpejt që ishte e mundur, por filloi të dekompozohej shumë shpejt në diellin e nxehtë egjiptian. Sigurisht varri Tutankhamun nuk ishte gati, kështu që ai u vendos në një arkivol të rastësishëm dhe u mumifikua me nxitim. Të gjitha ritualet duhej të anuloheshin.
3000 vjet më vonë, arkeologët e gjetën dhe si qershia mbitort, pa dashur hoqin një fragment të Kafkës, teksa po e lëviznin mumjen e gjorë jashtë arkivolit. Por lista e aksidenteve të çuditshme nuk mbaron aty. Në krye të gjithçkaje, mumja e Tutankhamun ishte në flak. Egjiptologu Chris Nonten dhe një ekip shkencëtarësh të huaj kryen një autopsi virtuale në trupin e faraonit gjatë një dokumentari. Ekzaminimet e mëtejshme të mishit të mumjes treguan se ishte djegur, por gjasat janë të pakta që dikush të ketë djegur trupin e faraonit me qëllim. Si fillim, egjiptianët e lashtë nuk do të guxonin të abuzonin me trupin e dikujt, i cili thuaj se kishte ndikim në fatin e tyre, edhe pasi kishte vdekur. Së dyti, mumja ishte djegur ndërsa ndodhej e mbyllur në arkivol. Është shumë e vështirë për të mohuar ekzistencën e një mallkimi nën këto rrethana, apo jo? Por rezulton se kishte shumë naftë dhe rrëshirë në trupin e Tutankhamun. Aq shumë në fakt sa që gjatë hapjes së varrit, mumja u desh të nxirrej nga muret e arkivolit ku ishte ngjitur. Në dokumentarin që përmendëm, ekspertët shpjeguan se si një reaksion mes elementëve që gjendeshin në varrin e Tutankhamun çuan në ndezjen e një zjarri. Një neglizhencë e tillë gjatë procesit të mumifikimit është një rast i rrallë. Por nga çfarë mund të kenë vdekur investiguesit që hapën varrin? Pas një serie të pashpjegueshme vdekjesh shkencëtarësh, arkeologësh dhe antarësh të familjeve të tyre, shumë njerëz filluan të besonin ekzistencën e mallkimit të faraonit. Arkeologu Arthur Mace, radiologu Sir Archibald Douglas Reid dhe vëllai Carnaven vdiqën brenda disa viteve pas hapjes së varrit. Ata u ndoqën nga një antar i familjes mbretërore egjiptiane, princi Ali Kamel Fami Bey, që u qellua për vdekje nga gruaja e tij. Lord Carnarvon, së bashku me Carter, ishte i pari që pa varrin dhe gjithashtu vdiq. Po ata që spekuluan për mallkimin e faraonit nuk e morën në konsiderat moshën mesatare të arkeologëve, që morën pjesë, e cila ishte 74 vjet e gjysmë. 57 vjeçari George Carnaven vdiq nga pneumonia dhe kishte vuajtur nga sëmundjet pulmonare pothuajse gjatë gjithë jetës. Dhe Howard Carter, që supozohet ishte i pari që ra viktimë i mallkimit, vdiq nga shkaqe natyrore në moshën 64 vjeçare, 16 vjet pas hapjes së varrit. Në fund, egjiptologët tregojnë se nuk ekziston një koncept i tillë mallkimi në praktikat e lashta egjiptiane. Një numër i madh njerëzish të përfshirë në hapjen e shumë varreve asnjëherë nuk përjetuan asnjë lloj influence mistike. Megjithatë, cilin do version të mbështesni, keni të drejtë. Duket se në historinë e Tutankhamun kishte vend për të dyja, edhe për mallkimin, edhe për aksidentin. Përveç faktit që shkencëtarët ende nuk janë në gjendje të zgjidhin misterin e vdekjes së tij, informacionet e reja të zbuluara janë edhe më të çuditshme. Në fakt, informacionet e reja e bëjnë Tutankhamun qesharak. Ai kishte më shumë aventura sesa Mr. Bean. Cili është mendimi juaj rreth mumjes së faraonit Tutankhamun? Na tregoni me anë të komenteve. Thank you.